Urdhëro, zonjushe bukur. Aty është këndobelu Zenel? Jo, nuk ka ardhur akoma. Është në një mbledhje me shumë rëndësi. Po, urdhëro brenda e prite. Faleminderit. Kishit në një punë, zonjë zëndëruar? Punë e gjuhu, Zenel. Si mësuesi që jam duhet jap mësim për abetarin. Po, jepni mësim në ndonjë shkollë, kështu? Jo, mësim nuk jap edhe në zënës nuk kam, por... me gjitha të mësuese jam. Ashtu. Fort bukur, zonjë zëndëruar. Më duhet të bëjt sa punë që më kalon direktori im Skëndobeu në salonin Matan. Urdhëroni këte, ju lutem. Faleminderit, Zenel. Je shumë i kujdesshëm. Mos më bëjnë sytë. Mos më ndëroj. Doktora dha mundi pas ka vdekur. Zenel! Zenel! Më kërkuat zonjës. Që është kë shkrim bre, Zenel? Si. Nuk e dini? Doktorin ala shëndem. Gjoria, mamo. Po sot në njës ish mire bukur. Ishte, po së është më. Heç kemi fundja në këtë bot. Asgjë. Kështu edhe doktori. Ishte, së është më. Sot në mëndis, mësuam se ata mulli. I betë në në shëronjës, në bilisit. Ish kreti ata mulli. Luftoj të rjetëm për njërësit. Për tjetë. Po sa shpite pas kanë shkruar shkrim në vdekjes? Mjafton që të vdesësh. Duhet të dini, zonjë zëndëruar, se për të gjithë njerëzit me rëndësi, burra e gra që ofshin i kemi këtu gati shkrimet e vdekjes. Si për mbretër, mbretëresha, deputetër, se... nuk i dihet se kur e përdredhin bishtin. Po kjo është e të mërshme. Të jesh qallë dhe... kesh gati shkrimin e vdekjes? Për një grua si zotëria juaj, pande se direktori im Skëndobeu nuk ka shkruar gjësendik? Kanë shkruar gjësend, edhe për mua? Sdo më nëzojz, se nuk i një pakt. Vërtet. Po që mund të kënë shkruar për mua? Kanë lavdëruar. Kanë sharë. Që mund të duhet për mua kur të mos jem në këtë jetë? Zenil, beson se ka shkrim të vdekjes edhe për mua? Beson, thua, po e di fort mirë e bukur që ka. Dhe që këtu, ma e palezoj pak shkrimin e vdekjes. Ba, veç të më pushoj direktori nga punës. Ah, të lutem, Zenil, bëje për mua. Sa palezoj pak edhe vure për sërinë dhe, për mundimin dy me gjite. Vetëm dy? 3, 4, 5, veç bëje. Mirë, kështu po ndryshon puna. Të lumë, Zenil, më ropsh. Po si, po si, po si, e të mërshme.
Një sila të mutë. Një qovja të mutë. Unë dojtë shkoj pa tjetër për ngushullim në shpinë e ti. Pa tjetër. Miro pashin, Zenel. Ha, Zenel. Qysh të them, zoti Vurko? Së po të them, not? Aha, pre, Zenel, thuaj. Po ja, dua një shkrim për një vdekje që të cofton zemrën, zoti Vurko. A lërna me këta drecër. Tjeshe, jam shumë i zonë. A marë, zoti Vurko, se këtë radhë e kam për një zonjëzë. Për cilën zonjës, Presenel? Kur ta them, zoti Vurko, do të të këputet shpirti. Për një syshkruar e mes hollë, që rendë pas abetare sa dhamudit. Zonjës a lulushin. Dora vetë, lërë se shdo vej, zoti Vurko. Lulushin, udhe në nudhe, shtu desh me a dhamud. Me gjitha të Zenel, për një jullë të bukur si lulushin, duhen thënë sa fjallë të bukur. Pa tjetër, zoti Vurko. Punë e mbaruar, eja pas pak të marrësh. Vje marrë me një është, zoti Vurko.